Ditë më parë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaroi se do të pranojë marrëveshjen për asociacionin e komunave serbe nëse plotësohen gjashtë kushtet e propozuara nga ai. Në mesin e gjashtë kushteve që përmendi Kurti, ishte edhe njëja reciproke nga ana e Serbisë. Këtë propozim të Kurtit e ka hedhur poshtë presidenti serb Aleksandar Vuçiç. Vuçiç ka thënë se nuk do të ketë njëja reciproke në mes Kosovës dhe Serbisë. Populli serb, qytetarët e Serbisë, agjentja perëndimore Rada Trajkoviq po thotë se unë kërkoj mbrojtje për familjen time. Jo shpëtim për popull serb në Kosovë, ajo gënjen, sikurse ata deputet në kuvent që folën marrëzira, deklaroi Vuçiç. Tutja i theksoi se po e mbron Serbinë dhe se njëja reciproke është vetëm një ëndër. Kurti dhe Vuçiç të hënën u takuan me emisarin e BE-s për dialog Miroslav Lajçak, me të cilën diskutuan për asociacionin e komunave serbe dhe dialogun Kosovë-Serbi.